në që Gjermanët nesër nuk e konsiderën si finale, është për tardur keqë, sepse për balë ka një, një, një ekip tjerë zakonëshëm. Që se Gjermania do futet ashtu si u fut kënë 90 minus e parë, besoj që Gjermania do marë valizet dhe të shkënë shpi. Por unë nuk, nuk besoj, sepse ata din të reflektojnë, din të reflektojnë dhe atërë kur duhet që atë atë tjenë me këmë tokë, unë besoj që gjithmonë e kam bërë. Vilen, ke një komend për Gjermani si eshe, <coughs> këpashi konfituese. Ndeshe shumë e fort edhe për mënyrën se si Spanja ofron futbol, sepse është një futbol me qarkullim dëndur topit, një qarkullim të dëndur që Gjermania e bërit në pjesën e parë kërësisht në ndeshen me Japonin. Problemi Gjermanisë është që nuk ka një qëndërësun muës, si rrallë që kohët një Gjermane pa qëndërësun muës, por me gjitha të tërë nuk e shodë diferencën ka të madhe sa është aktualisht perceptimi, sepse Spanja fiton në shumë gore me Kosta Gjermania në me Japonin dhe të kërëtit dheja si kur janë një skuadrë shumë tokë dhe tjetër është në hënë. Nuk është diferenca ka që madhe, sigurisht që sho pak më favorite Spanjën për lojnë e futbolë që i ka, po më sërëm që Spanjën një moment saktuar dhe me një pikë do ishte ok, sepse mund të garanton të dal nga dalë edhe kalimi në fazë me limin direkt. Gjermania e ka si finale, sepse një tjetër humbi, do e preja shtonte nga kamenati botërorë për herë dytë në fazën e grupeve, do ishte aty së bashkë me Italinë. Edhe pse si Italinë nuk e rëdi por dhe Gjermania i bashkohet shpetë në dy botërorë. e se glendë? A, ah, kush fiton, nuk e di. Nuk e di se... Uh, me gjithë këtu akoma nuk ka filluar basi aso në lajnë, po nëse japë një mendim, mos kërëjë disa ide të kënjarëzit. Me gjithë të, po shkët e këbarazinë.